Mjekja parlemëron frikshëm, mos guxoni më të urinoni në dush. Një mjek e njohur në rrjet i ka parlemëruar njerëzit që të ndalojnë së urinuari në dush. Urogjinekologja, doktoresha Teresa Irvin, e specializuar në shëndetin urinar, e shpjegoi këtë për 84.700 ndjek. U shpjegoi 84.700 ndjekësve të saj në TikTok, se duke urinuar teksa bëjmë dush, ne në fakt po i trajnojmë fshikëzat tona që të duan të zbrazën kur dëgjojnë zhurmën e ujit. Kështu që sa herë që të jeni duke larë duart apo enët, fshikëza juaj urinare do të dojë të urinojë, u shpreh ajo. Nëse urinoni në dush ose hapni rubinetin apo dushin e më pas uleni në tualet për të urinuar teksa uji rrjedh, ju po krijoni një lidhje me trurin tuaj midis tingullit të ujit të rrjedhshëm dhe ndjenjës se duhet të urinoni. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.